Kjo çmimi i lirisë, ku e ki radhë 24 orë në kaq. 1700 fëmijë që janë masakrun. Këto janë dhimbje të mëdha për ne, po jeta po vazhdojke. 50.000 predha. I kanë gjujtë. Mila Hesit i kanë gjujtë rrasë Kosharës. Ata janë dëshmi e gjallë e luftës së Ushtrisë Çlirimtare të Kosovës. Dëshmi e gjallë e sakrificës për liri dhe bashkim kombëtar. Persona, me gazetaren Miranda Shala, është emisioni më i ri në Replik. Këtë herë, me një cikël ekskluziv dedikuar rrëfimeve dhe përjetimeve reale të viteve të tmerrit. Çdo të diel dhe të enjte, ora 19, në të gjitha platformat e Replik Media.